Okej, shqipe, përshëndetje, mirë se erdhët te një video jo e mirë, muj me thonë. Jam këtu edhe me Dilonin që ku peshirin që të nalt. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Edhe, qka do është shqipët e mija me fol me juve është se e keni pa që s'kom postu video 3 ditë, bro, jam bo. Këshyre, Bruce, shpejt? Videon e fundit që i ke postu është me neve. Po, kur u kon? Para sa dite? 3 dite. Për Okej. 3 ditë. Do me thonë, shqipët e mija, e keni pa që 3 ditë s'kom postu video, jo që s'kom dash me postu video, jo që jam kon i zënt. E so normal, po jam i zënt me punë, ama për juve, po muj diçka me këshyr me bo naj video, që bile një video Roblox e kum bo gati, jam të editu. Po, qëtë video do është, shqipët e mija, mi ju tregu se channeli jem që ku jeni të e po tash qëtë video, ky channel, shqipët e mija, u kon i hakirat. Do me thonë, ma kanë haku, do me thonë, dy persona ishin kompasin channelin tem, edhe unë as që e kum dit, s'um ka ardhë një farë njoftimi, a di që t'vjen telefon, që t'vjen telefon a email a diçka. S'um ka ardhë asnjë, shqipe, po kur hina një email teme me këshyrën e posh, kish ardhë një lajmërim tjetër kejt, a din. Më ka ardhë një farë që ku pja qesi që to ja qes foton se çfarë mesazhi më ka ardhë, në atë emailën dëna me bo me fshi, që ky mesazh më ka ardhë, edhe kom provu me ja ndru passwordin, po nuk më kalon, se ka thonë 5 dit dush me prit për me mujt me ja ndru. A për 5 dit ky channel jem veç i shkon të shku për lesh, do me thonë ishin fshi krejt, ish fshi krejt YouTube, jam më kish fshi mas i kishit pas videot e mia as kërkon. Edhe si pikë pari e falimderoj Taulantin, shqipët e mia, se me Taulantin bashkë e kena kthy që channel. Taulanti ka po qmos me një here edhe ma ka ndru me password, ma ka ndru passwordin e dostene mi ka ndru, edhe mi ka dërgu mue, qëre ku e keni këtu foton e Taulanti ku kom fol, po passwordin e ri nuk e qes, do me thonë e bëj me të kuqe një të po që e kum E keni blur. Keni blur. E, po e bëj blur me të kuqe, e bëj aty mos me pa. Faleminderit shumë për Taulanti që ma ka kthy, se mos t'i shkon Taulanti channel jem. Më kish shku për lesh, do me thonë 4 vjet në YouTube më kishin shku për lesh. Do me thonë që bile edhe faleminderit dhe për këti Dilonit, se unë e kesh në punë, bile dola në pauz, edhe ky Diloni më shkrujti në Snap, bile më kish shkrujt shumë herë më kish shkrujt Snap e Instagram e më kish shkrujt bile edhe më kish thirr 2-3 herë, nuk e di sa, po s'ko mujt m'ja qel se kur jam unë në orar të punës, shqipët e mia, telefoni më duhet me lonë zyre, puna e rregullave të punës më normal. Kur shkova, tona ato thirrje pi Diloni, tona ato thirrje në Instagram, Snapchat, thash vetë me veti që jo Dilon, shko bo. Jere, ma boni tha, di tha tu pas ka haku channeli. Unë e si pesova njerë, thash mos është të bo naj prank, se kjo prankat e këti na nuk i dijen. Amo jo, shqipët e mia, i shkon për një me, i shkon e vërtet, se channel jem më kish haku. Kur erdha edhe unë, kur erdha pi punës në shtëpi, kur erdha, e pash që më kish qit krejt pi akontit, do me thonë më kish qit pi akontit YouTube-ës, krejt më kish qit. Hina shpejt e shpejt si knin e shkujta emailën, passwordin e ri, edhe u qel, do me thonë, mu qel channeli apet. Faleminderit shumë Taulanti, tash të kam channelin e sigurum, faleminderit shumë Pitina, qa kesh të ju thonë tjetër, Klikoni na për një gjë, shqipe. Po. Mos më emri. Po, shqipët e mia, se unë i kum pas pak fal se hina te faqja Ripa Games, shqipët e mia, është një faqe për loja. Po hina me marr një farë loje dhe që aty unë e kejte e bona gabimin. Hina që aton edhe e klikova download file, unë ku e dita e bona download file, qa me po kur këshyri, as, nuk um ka ardhë mu as një mesazh së merë në telefon, heq. As email, as kur gjë. Po të na kështu kur hina në email, kur e qela emailën kështu në telefon, që atëherë e merdh, që dikush më kishin channelin tem dhe ato si shkon veç një person, po dy ishin kon. Beli edhe i treti kish, edhe i treti kish pas tentu, shqipët e mia, me hije, po s'ka mujt. E, njani i shkon, shqipët e mia, i Amerikës, USA i shkon, një farë qeni i Amerikës i shkon i qenë tjetër i Poloniës, edhe i shkon tjetri i Mitrovicës, shqipët e mia. Qëre ku ma ka që Taulanti fotën që e ka pa se në channelin tem janë dy persona që kanë hi, edhe ai i treti kish pas tentu me hi, si ka dalë këtë fotoja, po kish pas tentu me hi, po s'ka mujt. Edhe ishin konë të mhin channel, do me thonë. Edhe Taulanti, vëllai, faleminderit shumë për ti na që ma ka rikthy channelin, se mos i shkon Taulanti unë sot channeli jem kish shku për lesh, më kishin shku dhe çdo video e jemja që jo në YouTube më kish shku për lesh, çdo sekret privat çka e kam në YouTube më kish shku këtë, më kish shku për lesh. Po faleminderit. Faleminderit shumë Pita Olantit që më ka ndihmue shumë e rikthy këtë channel. E falenderoj me gjithë zemër edhe na që tashti që po të mija vazhdojna me videot e tona, si të one, si të Diloni, vazhdojna me Roblox, me loja tjera. Edhe, Aty e shqipe mi. Po? Okej, fëtë dhe. Veç mos klikoni në për linke, se që është të ju gjonë, edhe mu, edhe unë kum kliku në për linke, po që shumë ka drejt me të Diloni Blacks. Ma ka taku kejt. Që edhe vdis, që edhe vdis u puntindu, po fat mirë i ka pështu. Se në për streama vishi shiku të Diloni e kanë të që linka avdi janë Discord, edhe shqipe mi, edhe Discordin e ja kanë haku. Po, ja, po, Discordin shqipët e mia, s'unë e kum kthy mo, po Discordi së që po më se e kum qel një Discord tjetër, nuk është fort problem i madh te Discordi, se në Discord s'kum pas kur gjë privat, apo dhe ja kum bua pet, ja kum bua Taulantit e Ndisit, ja kum bua dhe Dilonit e Zojt, ja kum bua pet atë, se për Discord së që ma ka një qaq se Discordi nuk është që kum pas diçka private në ta. Shqipe mi, para mene t'ja kishin ku, haku Instagram, e O, ku bëj Instagramin si që aty kam shumë private, bre, mo, që ato mos. Ja, ne. Edhe bile edhe e keni po një story në Instagram që e kom qitën që u konë të mua ku channeli, po për fat të mirë të Olanti që lloj shpejt e shpejt, më shkrujt i thash shkon Google, shpejt a ne shtype që aty edhe ashtu e unë i thash nuk muj ta shqipot e mia unë me hije se kesh në punë edhe e pata që shtu shqipot e mia llug me njerëz, ja dhash të Olantit emailin, passwordin tem, ja dhash, ai ka hin channelin tem, e ka ndryshu me password, e ka ndryshu passwordin edhe që ata dy persona, që ata dy qenë që kishin dash me m'hin channelin tem, i ka hek do me thonë pjatyt mo nuk janë. Tashtit e kam channelin e sigurum, falemderit shumë edhe njerë pi Taulantit shumë gjithashtu edhe pi këti Dilonit, falemderit shumë bro, brother. Super, super fe, brother. Edhe qështu shqipët e mia, ju kisha lut shqipët e mia se kur keshën punë, kur e mora vesh se një me mu ka aku channeli, një me shqipët e mia mu dredh ke trupi, shqipe pasha Allahin, mu dredh ke trupi, po nuk është që kum pas në shumë suba shqipët e mia, diçka mo që ato suba që i kum pas, i kum bo me merit shqipët e mia, dhe me thonë, jo munu, e keni pa videot e para kur i kum bo me telefon, kum bo video. Bile bëjsha ka njërë video me telefon, jo vesh me telefon, po edhe me një laptop tepër të keq kum pas bo video, kon Intel i 3 shqipët e mia i laptop, ku kum bo video dhe tu më kishin hup këtë ato sekrete, më kish shku për lesh shqipët e mia, po faleminderit shumë prej Taulanti që ma ka kthy apet, tash e kam channelin dorë sigurta. Para mene avdi tu mu pas ta haku, ai mon. Për laptop e shakik, këto na fontat, këto na të komente, këto na atë munim që kjo E di pasha zotin shqipët e mia kisha kajt që ku pju tham, kisha kajt, po jo ai bile trupi mu ka dridh të puna e pranoj pasha zotin. E pranoj trupi mu ka dridh, po kërkush se ka vrejt të puna që mu ka dridh trupi, ku moj si më sheft, amo kënina e isha në do me thonë vaj, do me thonë veç sa s'janë me kajt, po që e rata Olanti edhe falemderit Pitina që më ka kthye, edhe që shto shqipët e mia, a pesheni shqipët e mia një njeri të mirë si të Olanti me pasën, është shumë mirë. Falemderit shumë Pita Olantit, vallaj se shumica në për komenti jeni të më thonë, jo jetu na rajtë nëse ta Olanti ty as nuk të njeh si youtuber, as nuk e din se kush je, kum po plot komente që shto që më kanë ardhë, po si jo mirë me ato komente i kum po tash jo nal ato komente, po që ta shqipët e mia keni vërtetu edhe me screenshot që ja kum qit këto, edhe shqipët e mia nuk po disha më ju thonë falemderit shumë Taulant, falemderit shumë Kingi, falemderit shumë edhe për ti e Dilon love jem. Jo, po i që 100.000 euro të të edhe, hajt. Edhe që shto shqipët e mia shumë mirë shqipët e mia me pas shok që shtu në rrethin siguron që e kam Taulantin e Dilonin e Endisin e Zahin. Shumë mirë mi pas që si shok sikur Taulantin që i ka, që e kam. Shumë, shumë faleminderit për Taulantin që më ka kthy këtë channel. Që ka që po të mjanës po di mo tjetër shka me thonë, veç ju kisha thonë faleminderit shumë për supportin që një të ma bo. E keni po tash që edhe videot janë të më hecën tepër mirë në YouTube. Faleminderit shumë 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 për supportin. Dilon çka ki me thonë? Me stuj mos klikoni në për linke se që është ju gjonë. Po shqipët e mia në për linqe vlla ju kam, mos klikoni çfarë do linqi edhe prej qasaj faqes Ripa Games, mos gaboni me hi edhe me marr loja, se mu promët që ja ma boni. Që ja mu promët ma boni, a din, une qështu shqipët e mia mo për Ripa Gamesit avdia nuk merr loja, une. Taulanti që mi ka kallëzu një dy faqe ku me marrë loja crack, do me thonë është Fit Girl edhe Steam Unlocked. Që të dy faqe që për të mija ishin sigurta 100% për loja, që të kom i marrë bile edhe pi Steamit normal që i blej lojat. So në njerë me nova që për të mija thash, më shkoj thash edhe Steami rip. Adin, edhe Steami sa lojna ti kum blej që për të mija, më shkoj thash rip. Adin, Më fal, edhe më fal, edhe shqipe mija, nështë me këta mos kena pos video se ja kanë haku edhe këtë se në edhe këtina dhe mu. Po, valla shqipët e mija një me arroa m'ju thonë Rocksarin, ma kanë haku, po nuk e di shqipët e mija në musha mi janë tru passwordin emailin, diçka bëj diçka dhe e kthej apet qatë email, që kum pas qatë akontin e Rocksarit, po jo, nashta GTA 5 ka me pas video, po ta këshybi njerë disa ta nreqi, po kryesorja channelin që e ktheva, faleminderit shumë për Taulantit edhe njerë gjithashtu edhe për qetit i Lonit që të nalt, edhe ju shqipët e mija mos harroni me bo videon like, share, comment dhe subscribe edhe shihemi videon tjetër, kalofshit mirë edhe keni me pa tash video tjera non stop anal. Keni menu me më qitë poshtë me më hup YouTube-ës, po nuk keni mujtë sa i ka vdhia shokt në kra. Taulantin, Entisin, Dilonin, Zahin, edhe një farë Leoni, qëta pes, qka i kam në kra, kur kërkush të mundet me mbo kur gja, veç, qka muni me mbo ju mue, muni veç sa më nalt me mgrit, me viewsa, subscribe edhe like-a. Like, comment, subscribe edhe kini munu me më zhduk për YouTube-ës, por nuk kini mujt, që ku jam tash. Edhe like, comment, subscribe edhe shihemi. Ciao!